Policia bulgare ka sekuestruar rreth 70 kg heroin shtetasve shqiptar në makinat e tyre. Ngarkesa u ka brenda 48 orësh në pikën e kalimit bulgar në dy kamion të ndryshëm të cilët ishin me targa dhe pronar shqiptar. Kjo shënon sasinë më të madhe të kapur ndonjëherë shqiptarëve gjatë tentativave të tyre për kalimin tranzit nga një vend drejt kufive tan. Në të dy raste, sipas dhënësve të doganës bulgare, kamionët me drogën e shtrenjtë në bord vinin nga Turqia, kalonin tranzit nëpër Bullgari për të vazhduar më pas në Maqedoninë drejt Shqipërisë. Ngarkesa e parë prej 21.7 kg heroine ishte fshehur në kutije metalike brenda ngarkesës me ëmbëlsira të dy tregtarëve shqiptar në një kamion Volvo, ndërsa sasia e fundit prej 45.8 kg heroine ishte shpërndar në 86 paketa me nga 500 gram secila, të futura në një maune Benz. Policia doganore arrestoi shoferin 30 vjeçar të kamionit. Në të dy rastet, sasia e drogës, vlera së cilës po të mborrinte tek përdoruesi, do vlerësohej me miliona dollar, po ndiqte rrugën tradicionale ballkanike të trafikut të drogës. Një rrugë që shërben për trafikun e lëndëve narkotike nga Azia drejt Shqipërisë, për përfunduar në Itali apo Greqi dhe vendet e tjera të Europës perëndimore.